Teksa vazhdon rikonstruksioni i konvikteve të vajzave në qytet Studenti, Bashkia e Tiranës ka nisur punën edhe për përmirësimin e kushteve në godinat ku jetojnë djemt. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj inspektoi punimet në godinën numër 6, nga ku u bëri thirrje të gjithë bizneseve që t'i bashkohen nismës sa adoptojnë një konvikt për të krijuar studentëve kushte më të mira. Jam jashtëzakonisht entuziastëm edhe me konviktet e djemve, po ecim siç kemi nisur me konviktet e vajzave, po shkohet përtej rregullimeve bazë. Veshje me kapot, do uli shpenzimet energjetike, do shtoj kursimet, do i mbaj ambientet më të ngrohta dhe më të ventiluara, dhe më vjen mirë që kemi arritur në një raport për 8 dushe për 30 student, pra më pak nevojë se 1 për 4. Ne duhet pak bashkëpunim nga studentët që shkolla të mbaroj kur duhet mbaroj dhe pastaj ne të futemi në çdo dhomë për të siguruar që njëta cilësi që po punohet jashtë tjetë në dhomën e gjithë secilit. Ndërkaq, kryebashkiaku u bëri thirrje studentëve që t'i kthehen mësimit për t'i hapur rrugë gjatë verës, vijimi të punës me kapacitet të plot, në mënyrë që viti i ri akademik t'i gjejë me mjedise më komode.